Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak do të ndiqni. Nuk i mbjetoi dot plagëve të marra, ndëron jetë në spitalin e traumës në kryeqytet Andi Maloku, shoferi i prokurorit Arjan Doja, të cilit u bë atentat në datë 1 nëntor, ndërkohë policia vjoi aksionin në Lushnjë e Vlorë në kërkim të dyshuarve të tjerë pas Redian Rajës. 11 vjeçari shqiptar Alvin Berisha shpëton nga kampi i ISIS në Siri duke u bashkuar me familjen në Itali. Momente prekse takimi me baban dhe 2 motrat. Macron deklaron se shpëtoi Shqipërinë nga poshtërimi duke mos hapur negociatat me Maqedoninë e Veriut. Presidenti francez zbuloi për The Economist se rreth gjysma e vendeve anëtare ishin kundër vendimit pozitiv për vendin ton. Nuk do të ketë çelje negociatash pa reformimin e rajonit dhe Bashkimit Evropian, deklaroi ai në një intervistë të fortë ku gjithashtu tha se NATO po shkon drejt vdekjes. Irlanda shpërson kontrollet në aeroportit e vendit për të luftuar problemin me azilkërkuesit shqiptar. Dublini thotë se ata mbërrin në vend me dokumente false dhe refuzojnë kthimin pas. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ja tek jemi sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe mëngjesin e sotëm me Ditari në orës 9, ku do të keni mundësi të merrni informacione shtesë nga vendi, rajoni dhe bota, si këto në vijim. Gjykata speciale thret Kadri Veselin për dëshmi. Ish luftëtari i UÇK-s dhe ish kryeparlamentari i Kosovës tha se do të vërtetohet edhe një herë pastërtia e luftës për liri. Zhgënjejnë skuadrat italiane në Europa League, 2 skuadrat e kryeqytetit, Roma dhe Lazio, mundën respektivisht në sekondat e fundit të ndeshjes, ndërsa skuadra e portierit Tomas Trakosha është me një këmbë jashtë turneut. Me zhvillimet nga aktualiteti e nisim këtë hapësirë informative. Nuk i mbjetoi dot plagëve të marra dhe ka ndruar jetë në spitalin e traumës në kryeqytet Andi Maloku, shoferi i prokurorit Arjan Doja, të cilit u bë atentat në datë 1 nëntor. Lajmi u konfirmua mbrëmjen e djeshme nga burimet të A2CNN pranë spitalit të traumës dhe policisë së shtetit. Maloku kishte marrë një plumb në mushkëri dhe një në shtyllën kurrizore. Nga përplasja në rrethrotullimin e shkozetit, mbeti i plagosur Landi Muarremi, i njohur si Aleksandr Lahosi dhe prokurori Arjan Doja. Forcat e policisë dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë zhvilluan operacionin në Lushnjë dhe Vlorë në kërkim të një tjetër të dyshuari lidhur me atentatin në shkozet ndaj prokurorit Ndoja. Aleksandr Lahos dhe Andi Malokut, i cili dje ndroi jetë. Redian Raja, i dyshuari i parë, tashmë është në mas siguri arrest me burg, ndërkohë prokuroria për krime të rënda siguron edhe një provë të rëndësishme. Analizat balistike konfirmojnë se plumbat në vendin e ngjarjes janë qelluar nga armët e gjetura në mjetin në shkafan të ishmit, po ashtu një seri dokumentash të gjetura në bagazhin e makinës, me të cilin udhëtonte prokurori Arjan Doja pas ditën e 1 nëntorit do të verifikohen. Prokuroria ka pohuar se ato dokumenta ishin në funksion të konsulencës ligjore që ai jepte, për çka Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Prokuroria e Përgjithshme ka nisur verifikimin për ushtrim veprimtarie në kundërshtim me ligjin. Presidenti francez zbuloi prapaskenat e moshapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në Këshillin Evropian të Tetorit. Emmanuel Macron deklaroi se afërsisht gjysma e vendeve anëtare ishin kundër hapjes së negociatave me Shqipërinë, por se një poshtërim i vendit ton, duke i hapur negociatat me Maqedoninë e Veriut, do të destabilizonte rajonin për një kohë të gjatë. Në 60 minuta intervistë me mesazhe të forta, presidenti i Francës paralajmëroi gjithashtu se NATO po shkon drejt vdekjes. Në intervistën për The Economist, presidenti i Francës u kujdes të theksoj se shumica e shteteve anëtare ishin pro vendimit pozitiv për Shkupin, ndërsa për Tiranën, rreth gjysma e tyre ishin kundër gjatë diskutimeve në Këshillin Evropian. Këtë opsion Macron e konsideroi një gabim fatal për shkak të pasojave që mund të kishte. Realiteti është se nëse nuk do të hapnim negociatat për Shqipërinë, do të shkaktonim një traumë të tmerrshme në rajon. Ka komunitete shqipfolse kudo. Nëse poshtroni Shqipërinë, do të destabilizoni rajonin në një mënyrë të përhershme.
Macron kritikoi ideologjinë e Brukselit për të vendosur në qendër të strategjisë zgjerimin në Ballkanin Perëndimor. Ai madje thekson se nuk do të ketë hapje negociatash pa reformuar këtë rajon dhe procesin e integrimit të Unionit. Ata që kërkojnë zgjerimin janë të njëjtët që kërkojnë të mbajnë buxhetin në 1%. Kjo është si metafora që përdora më herët për tostin. Disa kërkojnë pjesë të tostit për t'u bërë edhe më të fuqishëm, por kur vjen puna për të dhënë gjalp, ata refuzojnë. Në të njëjtën intervistë, Macron foli edhe për aleancën ushtarake të Atlantikut të Veriut, për të cilën thotë se është pranë vdekjes. Kreu i Pallatit Elizeu bën thirrje liderëve të BE-s që të ndryshojnë kursin, pasi nuk mund të mbështeten më në mbrojtjen e Shteteve të Bashkuara. Ndërsa Irlanda shpërson masat dhe kontrollet në aeroportet e vendit për të luftuar problemin me azilkërkuesit shqiptar. Dublini thotë se ata mbërrin në vend me dokumente false dhe refuzojnë kthimin pas. Problemi me azilkërkuesit shqiptar vijon të mbesë në qendër të vëmendjes në Irland. Oficerët e emigracionit në aeroportin e Dublinit janë urdhëruar që të adoptojnë masa më të ashpra dhe kontrolle strikte për të luftuar këtë shqetësim. Media irlandeze Independent raporton se gjatë muajve të fundit, të paktën 10 shqiptar në ditë mbërrin në Dublin me anë të dokumenteve false. Një problem serioz sipas autoriteteve është edhe fakti që këta shtetas refuzojnë të kthehen pas. Sipas të dhënave, shqiptarët përdorin shtetet e tjera të Bashkimit Evropian si vende tranziti drejt Irlandës. Departamenti i Drejtësisë i Dublinit thekson se gjatë këtij viti 4500 persona refuzuan kthimin pas, shumë prej të cilëve ishin nga Shqipëria. Sa i përket temës së azilkërkuesve, kryeministri Leo Varadkar ngriti shqetësimin se racistët po përpiqen të nxisin zemërimin e qytetarëve irlandez rreth mbërritjes së emigrantëve në vend. Ai dënoi këtë retorik duke theksuar rëndësinë e emigrantëve në sistemin shëndetësor. Jam shumë i bindur se shërbimi publik nuk do të funksiononte pas stafin e përbërë nga emigrantët. Ne duhet jemi të vetëdijshëm për këtë. Pavarësisht këtij qëndrimi, shefi i ekzekutivit të Dublinit disa ditë më parë tha se numri i lartë i shqiptarëve që kërkojnë azil në vend është shumë shqetësues. Deklarata e tij ngjalli shumë polemika dhe u kritikua nga opozita dhe shoqatat për mbrojtjen e emigrantëve, të cilët e konsideruan të rrezikshëm veçimin e Shqipërisë dhe Gjeorgjisë dhe cilësimin e tyre si vende të sigurta për të gjithë qytetarët. Një muaj nga fillimi i vitit akademik dhe një vit pas protestës, studentët nuk gjejnë të plotësuara kushtet e kërkuara, ishte rezultati i sondazhit të kryer mes të rinjve. Ata kanë pak kënaqësi nga pakti me qeverinë, veçanërisht për tarifën e masterit dhe kartën e studentit. Migen Qeragji, qendresës qytetare, tha para pak minutash tek Dita Jona a CNN se institucioni i protestës funksionoi, por jo zbatimi i paktit kur ra presioni. Duhet të thënë që ka një diferencë mes asaj që është reale me atë që është një perceptim i studentit. Pavarësisht se studentët e perceptojnë situatën jo në favor të tyre, sigurisht që si thua gjithë propaganda dhe gjithë ndërhyrjet e qeverisë duhet të thënë që qeveria nëpërmjet monitorimit tonë kemi gjetur se mesatarisht çdo 6 ditë ka qenë me një aktivitet për arsimin. Si thua e ka bombarduar me 2000 minuta transmetim live gjithë situatën për sa i përket paktit për universitetin. Duhet të thënë që ne kemi munduar ta ndajmë pak. Çfarë fituan studentët në dhjetor të 2018-s dhe çfarë kanë ata sot në nëntor të 2019-s. Ne jemi përpjekur për të thënë studentëve se institucioni protestës si mjet për të ushtruar presion dhe për të fituar funksionon. Në dhjetor të 2018-s ata fituan 14 VKM, fituan premtimin për 4 portale online të cilat u zbatuan, u realizuan, por që nuk janë efektive. Arritën të zvendësonin një ministre. Një kushtoj punën në Lindja Nikollës. Sigurisht. Pra si thua nga aspekti i protestës, institucioni i protestës në vend nuk është dëmtuar dhe ata arritën të fitonin për aq kohë sa presioni ishte i lartë. Por zbatimi dhe menaxhimi i fitores së tyre në dhjetor bie proporcionalisht me angazhimin e tyre sa i përket pikave të studentëve, kërkesave të tyre. Presioni i ulur u shoqërua edhe me neglizhim të paktit për universitetin. Ndërkohë ne në studion e Ditarit jemi rikthyer me të ftuarin e sotëm, zoti Arjan Xhelaj, drejtori i Rjetit Akademik Shqiptar, për cilin do të diskutojmë pikërisht për të njëjtën temë. Mirë se vini. Përshëndet. Zoti Xhelaj, tashmë janë mbyllur përfundimisht regjistrimet dhe faza e dytë e tyre. A mund të flasim eksaktësisht se sa kuota bosh kanë ngelur sepse ky ka qenë diskutimi i këtij fillim semestri?
Do të parë në këndvështrimin tjetër sa studentë janë regjistruar. Aktualisht janë rreth 22.000 studentë regjistruar në universitetet publike dhe private shqiptare. Për sa përket kuotave, do të patur parasysh që kuotat e lira nuk presupozojnë që janë vende bosh që duhet mbusheshin gjitha plot. Domethënë, universitetet publike dhe private pozicionohen çdo fillim viti akademik bazohen mbi numrin e maturantëve që duhet të mbarojnë maturën shtetërore, sepse ketë parasysh që oferta akademike vjen që në muajin prill, maj. Gjithashtu edhe përgatitja e kuotave themi ose vendeve të studimit. Kështu që kjo ofertë përgatitet pak a shumë mbi këtë numër. Pa diskutim që ato nuk duhen mbushur domosdoshmërisht, por edhe shifra është një tregues sidomos në raport me vitet e kaluara. Po, aty kemi ndryshime luhatje shumë të vogla. Domethënë krahasuar në 3 vitet e fundit që ne rrjeti akademik shqiptar menaxhon sistemin ose portalin e regjistrimit online, lëvizjet brenda totalit janë minimaliste. Do të pasur parasysh. A kemi numra për këtë shifra sa kemi këtë vit dhe sa ishte vitin e kaluar? Kemi rreth 800 maturantë që janë regjistruar më pak në vitin e ri akademik. Po kjo ka të bëjë që edhe kërkesa ka qenë disi më e ulët krahasuar me vitet e kaluara. Nëse vitet e kaluara kishim rreth 28.000 maturantë që kërkonin të vjonin studime, këtë vit kemi pasur rreth 25.500 maturantë, të cilët kanë aplikuar përmes formularëve A2 A3. Do të parë mbi këtë këndvështrim se sa aplikojnë për të hyrë në universitet. Megjithatë, a ka qenë i njëjtë edhe numri ose raporti me kuotat, të cilat kanë qenë në dispozicion pavarësisht kërkesës së këtij viti? Kuotat pak a shumë, keni parasysh që kuotat kur vinë në portal janë të kryesisht janë të për ciklin e parë, po i njëjti kapacitet pritës i universitetit që themi kuotat bazohen mbi aulat, kapacitetet themi universitare të universitetit, stafin akademik, laboratoret, bibliotekat dhe gjithçka tjetër që ka si infrastrukturë universitare. Dhe ky nuk është vetëm që do të shfryzohet gjithë për ciklin e parë, por ka edhe cikël 2 studimesh, ka edhe cikël 3 studimesh. Që do të parasysh që vendet bosh nuk ngelen bosh sepse ose themi pjesa që universiteti mund të ofrojë ciklet e ndryshme studimit janë po aty. Kjo pjesë e kuota ose këto aftësi prisë të universitetit kalojnë në ciklin e dytë ose në ciklin e tretë. Pak a shumë kryesore që mendoj unë që është për të vënë re është që ne nuk kemi fare lëvizje në fashat e studentëve që na regjistrohen. Do të thonë që në fashën e maturantëve mbi mesataren 8.5 është po i njëjti numër me lëvizje minimaliste 0.5%. Atëherë, do të ndalojmë tek mesatarja, sepse ndryshimi i pikërisht i kësaj kuote ose limitit të mesatarës ndoshta ka ndikuar drejt për drejt që ne sot kemi 800 më pak edhe pse ju jeni prirur të mos më flisni me shifra eksakte nga viti në vit. A është kjo arsyeja apo është edhe largimi i studentëve? Shifrat janë eksakte. Të po them që fasha e maturantëve që janë mbi 8.5 është e pandryshuar. Fasha e maturantëve që është mbi 7.5 deri në 8.5 është e pandryshuar. Ai numër maturantësh, nëse ju thoni që ka luajtur mesatarja, ndryshimi mesatarës nga vjet në si vjet ka qenë rreth 1300 maturantë. Domethënë, nëse të kishte luajtur ky fash, atë do të kishin mbi 1500 maturantë, të cilët nuk do të ishin regjistruar. Nuk është ky numri. Po këtë po e shpjegoj. Ka maturantë të cilët nuk vijojnë studime universitare dhe zgjedhin një profesion për të ushtruar, zgjedhin shkolla profesionale për të vazhduar, ka mundësi të ndryshme për të vijuar jetën profesionale. Këto janë pa diskutim alternativa, megjithatë te kalimi i shifrës nga viti në vit, ju po thoni se është shpërfillës, jo për të konsideruar nëse flasim për 800 kuota. Po, domethënë duhet pasur parasysh që ne kemi rreth 550 programe studimi në gjithë ciklin universitar, publik dhe privat. Numri maturantëve është po i njëjtë ai që lëviz nga viti në vit, domethënë ne nuk lëvizim më shumë se 22.000, 23.000 maturantë, 23.500, domethënë është numri total që paktën në këto 3 vitet e fundit që neve e menaxhojmë dhe i dim shifrat. Kështu që duke pasur parasysh që është po ky numër, janë po këto studentë ose po ky grup studentësh që maturantësh që vinë për të vijur studime universitare, nuk është e pritshme që të ketë lëvizje masive të këtyre. Ka lëvizje dhe diferenca shumë të mëdha. Megjithatë, ju po më thoni se është ky afërsisht numri i maturantëve, megjithatë ka pasur kërkesë më të ulët. Po, ka kërkesë pak më të ulët këtë vit, krahasuar me vitin e kaluar për studime universitare. A do të thotë kjo se i ka shmangur mesatarja apo fakti që shumë prej tyre kanë vendosur të largohen? Këtë nuk e di nëse kanë vendosur të largohen ose janë këtu ose po shtojnë profesion tjetër. Kjo është hipotezë. Di të them këtë që themi kuotat janë po ato që futen çdo vit për studime universitare. Numri maturantëve të cilët kanë interes për të vijur studimet universitare ka rënë disi në rënje. Por grupimet që na vinë thelbësore cilësia në universitet. Grupi maturantëve të cilët përbëjnë fashën kryesore që janë rreth 14-15.000 maturantë,
që është fasha ndërmjet themi 6.5 dhe mbi 8.5, kjo fashë është një fashë shumë e mirë që është solide dhe është e përvitshme. Që do ketë lëvizje, sepse pra të bindur se ky ndryshim do të ofrojë cilësi më të mirë. Po. Besoj që edhe kjo ka qenë arsyeja për cilën është marrë kjo iniciativë. Zotë Gjela, ndërkohë cilësia është e lidhur drejt për drejt edhe me kurrikulat. A i shihni përgjegjëse universitetet për ato dhe sa të përshtatshme ose sa akordojnë ato me kërkesat dhe nevojat e tregut të punës sot? Do të pasur parasysh që tash është një fashë shumë e madhe programe studimi. Ka kurrikula të reja të cilat janë futur, i përshtaten tregut punës, ndjekin trendin e nevojave të tregut. Ka dhe dek temi tradicionale që do ndryshojmë me ngadalësi. Në gjithë botën nuk është universitetet fillojnë të ndryshojnë vit për vit kurrikula. Do ta kemi parasysh. Megjithatë, ritmet e ndryshimit të tregut punës ndoshta kanë qenë më të mëdha. Natyrisht janë më shpejta. Shqipëria është një vend që është në zhvillim. Domethënë vendet tradicionale i dinë se sa kanë numrat e kërkesave për dek caktuar, për programe caktuar, dhe janë temi degët kryesore tradicionale që hyn ekonomiku, juridiku, shkencat sociale, shkencat politike që janë kështu. Po, për shembull, degët inxhinerike janë gjithmonë në zhvillim. Degët e mjekësisë, për shembull, marrën rastin e mjekësisë, kur është infermeria, logopedia, mjekësia e përgjithshme vetë, ku ka një kërkesë në rritje. Kjo lidhet me tregun e punës vendas, po ato të huaj. Degët e teknologjisë informacionit, për shembull, telekomunikacionit, ka një boom të madh pa parë. Kështu që do të parë dhe kjo. Ne kemi lëvizje. Ka hapa, por ka nevojë për rikuperime të mëtejme nëse flasim për kurrikulat. Ne kemi lëvizje të interesit studentëve. Ato, domethënë, studentët themi janë një hap para universiteteve. Ata e ndjekin shumë mirë trendin dhe din ku intereson dhe din ku drejton drejt profesioneve të cilat janë të kërkuar në tregun e punës. Në këto kushte do të ishte shumë mirë të ndiqej trendi i studentëve dhe një gjë e tillë duket se ka funksionuar në një drejtim, atë që është quajtur biblioteka digjitale dhe ka qenë një nga kërkesat edhe gjatë kohës së protestës së studentëve. Çfarë gjejnë sot studentët aty? A është e mjaftueshme ajo? Mos e mjaftueshme. Neve kemi arritur të bëjmë një marrëveshje me EBSCO International, që është një konsorcium më të madh dhe ofron shërbime më të mëdha në fushën e e-libraries. Është një konsorcium amerikan i cili ka mundësuar një paket të gjerë, domethënë është një paket që përfshin 2 konsola kryesore. Është U-Library, ku janë rreth 15 arkiva librash të mëdha që ofrojnë mbi 139.000 janë e-books. Janë mbi 48.000 revista të ndryshme të gjitha fushave. Kemi mbi 9 milion dezertacione, mbi 9 milion artikuj të ndryshme që përfshin fushën e gazetarisë, po fushën të ndryshme. Dhe këto janë të gjitha kanale ku studentët tashmë kanë akses. Kanë akses, aksesi është shumë i kollajt të themi, mjaftojnë të fusin adresën e tyre. Ne marrim vit për vit nga universitetet adresat e e-mailit të studentëve. Është shumë e thjeshtë, ato logohen në Albania, zgjedhin universitetin ku studojnë, fusin adresën e tyre dhe kanë të hapur portalin. Në tem procesin caktuar siç është downloadimi i librave ose shkarkimi i një artikulli kërkohet dhe regjistrimi formal në portal, që është gjë normale, ka vetëm 2-3 minuta. Cili ka qenë feedbacku i tyre i parë ose interesimi që kanë shfaqur për bibliotekën digjitale, që ka qenë një nga kërkesat e tyre? Mund të them me shifra. Ato kanë një themi shërbim që është EBSCO Discovery dhe aty shikojmë që vetëm në pak muaj, ne kemi vetëm 6 muaj që kemi implementuar U-Library-n, kemi mbi 100.000 klikime, downloadime librash, artikujsh, lexime. Gjithashtu vetëm e-books të cilët janë shkarkuar, sepse të ofron shumë mundësi, të ofron ta shkarkosh, të ofron që nëse ti ke një student, një koleg, t'ja dërgosh me mail librin, kemi mbi 18.000 libra shkarkuar. Domethënë ka një përdorim të mirë. Do të pasur parasysh që edhe sezoni kur filloi të ofrojë libraria ishte fund viti dhe ishte vera. Tash gjatë fillimit të vitit ne do të fillojmë bëjmë gjithashtu disa procese trajnimi, ne bëjmë një proces trajnimi me EBSCO, me specialistë e EBSCO në fund të vitit të kaluar akademik, do ta ribëjmë këtë tash në fillim vitit të ri akademik me studentët e ri, që të shtojmë përdorimin. Gjithashtu do të pasur parasysh që këtu luan një rol edhe vetë profesorati, akademikët, duke ato hyrë më shpesh në librari, duke parë literaturën që është aty, ata mund t'ja këshillojnë vetë studentëve për degët e caktuara. Pra, kjo relat tashmë ka nisur, studentët dhe pedagogët e kanë përqafuar si nismë. Natyrisht duhet edhe shtuar këtu që ne kemi themi shtuar edhe me një element shumë të mirë plotësues të librarin, që është Rosetta Stone, që është një platformë e-learning për gjuhët e huaja, ofron mbi 30 gjuhë të huaja me native teachers,
dhe të mundëson që edhe ato studentët të cilët kanë mbase vështirësi në hapat e parë për përdorimin e bibliotekës në gjuhën angleze, në gjuhë tjera, të trajnohen në gjuhë tuaj dhe do ta kenë këto janë kurse shumë të mira që ofrojnë deri në kategorinë B1 që ka një asistencë shtesë edhe kur flasim për gjuhët e huaja. Megjithatë, nuk ka qenë kjo e gjithë kërkesa ose pakënaqësia e studentëve, cila është qasja e rritit akademik shqiptar, por kërkesat edhe pritshmëritë që ata kanë nga ajo që u quajt pakti me universitetin. Rriti akademik shqiptar është një themi qendër ndërunëstare, ku pjesë e saj janë gjithë universitetet publike. Ne jemi për vite në shërbim të themi universiteteve publike shqiptare, po edhe të vetë studentëve. Ne si rrjet ofrojmë platforma ndryshme, për shembull, kemi platformën e menaxhimit të sekretariave online të studentëve, kemi platformën e menaxhimit financiar brenda universitetit, ofrohet platforma e U-Albanias, gjithashtu kemi një portal tjetër që është e-research që është për dhënat e kërkimit shkencor. Dhe themi se është një koordinues i mirë i shërbimeve që duhen dhe ofrohen në universitetet. Është për gjithë shërbimet e teknologjisë informacionit. Kemi shërbimet e rrjetit, internetit, rrjetit telematik, edu-roaming, që është pjesa e roamingut të studentëve ose stafit akademik, kur ata lëvizin nga Shqipëria jashtë tuajve që vinë brenda. Është një nga qendrat e vetme ose një model unik, i marrë nga modelet europiane, që është rrjeti pan-europian, rrjeti zhantë, dhe modeli italian që është modeli Cinegas, që është konsorciumi Star, ku ofron shërbime të qëndërzuar në fushën e ICT-s, po edhe në fusha tjera për studentët dhe universitetet e vendit. Më përmendet shumë shërbime të cilat janë domosdoshmëri dhe me sa duket ofrohen për studentët. A janë të gjitha funksionale dhe a kanë akses tek të gjitha ato studentët? Natyrisht. Ne kemi vite që ofrojmë për shembull shërbime sekretarisë. Janë 8 universitete publike, po futet pa nga pak dhe universitetet e reja. Mendojmë që deri fund vitit në ardhshëm do të jetë gjithë universitetet publike shqiptare brenda një platforme të unifikuar, e cila do lidhet me sekretarinë online dhe gjithashtu me U-Library, që do të thotë pas procesit të regjistrimit të gjithë dhënat do kalojnë në mënyrë automatike në sistemin e sekretarisë, do bëhet menaxhimi i studentëve. Kjo do ta ndihmojë edhe vetë universitetin për të parë performancën e stafit akademik, performancën e studentëve, për sa kohë vazhdojnë vitet e studimit, cila është ndryshimi i themi rezultatet nga matura shtetore në universitet, kështu ato mund të përgatisin kurse që që janë për themi përmirësimin e aftësive të maturantëve kur vinë nga gjimnazi, mund të shikojnë ndryshime kurrikulare kur shikojnë që studentë në kurrikula të caktuara ose në programe të caktuara nuk ka rezultatet që pritme. Është një element shtesë që ndihmon universitetin për të bërë analizat e tij të brendshme për performancën si të studentëve ashtu edhe të vetë stafit akademik, dhe besoj që do të fillojë të japë efektin e saj duke parë dhe rritjen e cilësisë. Do të patur parasysh që edhe cilësia e universiteteve nuk është aq paradëzi sa ne e shprehim. Ndërsa ne kemi shumë inxhinierë që ikin jashtë vendit dhe pranohen me kënaqësi nga kompanitë. Ne kemi vështirësi të jashtëzakonshme në rrjet akademik të gjejmë inxhinier. Do të thonë është shumë vështirë. Sepse ju ikin jashtë. Ikin ka kompani shqiptare që janë në zhvillim që kërkohet, domethënë është një kërkesë në rritje për themi për profilin inxhinierik. Zonë Gjela, cilësia mund të mos jetë bardëzi sepse një pjesë e mirë cilësore po ikën, siç e kanë treguar dhe anketa dhe studimet e fundit. Megjithatë, duke ju dëgjuar juve, duket se bardëzi nuk është as situata për dhënien e shërbimeve, edhe relatat që kanë studentët me universitetet ndonse ata paralajmërojnë protesta të reja. Temi shpirti studentëve shpirt proteste. Ndoshta jo pa motiv. Siç na i kanë listuar shumë motive dhe argumente për cilat protestuan dhe mendohen se ka një pak. Përmirësues. Është një çështje e brendshme ndërmjet studentëve dhe universiteteve. Gjithmonë universitetet duhet të jenë avangard, do të ofrojnë më të mirën për studentët e tyre. Dhe mbas edhe ky presion i studentëve bën mirë për vetë universitetin që të jetë edhe më fleksibël, më i motivuar për ndryshimet, për të përshtatur edhe kohës. Në qoftë se presioni është rezultativ, bie që studentët të rrinë në protestë. Jo, presioni do të thotë që edhe në bankët e shkollës ata mund ta ushtrojnë presionin e tyre, presionin e mirë themi. Përkundër pedagogëve që të kërkojnë cilësi në leksione, të kërkojnë literaturë të re, të kërkojnë laborator më të mirë. Kjo është presion që do të ushtrojnë maturantët për mendimin tim. Do të thonë maturantët dhe studentët do të ushtrojnë një presion pozitiv për të nxitur vetë universitetet që të lëvizin atë drejtim që ata dëshirojnë. Në fundit ata janë. Ata duhet të kishin këto kushte dhe këto element thelbësor pothuajse për një universitet pa bërë presion, ndonse ato janë për një mision tjetër apo jo. Nuk e besoj që çdo gjë bëhet me presion. Universitetet, natyrisht universitetet shqiptare ofrojnë shërbime. Ne flasim sikur deri më sot nuk ka pasur shërbime universitare, nuk është zhvilluar. Universitetet ofrojnë një kurrikul më së miri për studentët. Është fleksibël, ndryshon, do të jetë edhe më fleksibël. Natyrisht,
ashtu si thash, tregu i punës në Shqipëri po ndryshon shumë. Tregu i punës është edhe i limituar në Shqipëri. Kaq janë hapësira ekonomike shqiptare dhe nuk është asnjë themi tabu nëse këto studentë mirë tentojnë për të lëvizur jashtë, për të krijuar një jetë më të mirë ose për dhe të rikthyer. Unë jam për shembull një nga ata të rikthyerit. Është gjë më e normale në botë, domethënë një botë pa kufi. Dhe me mundësi të mëdha. Atë inxhinierin që më thatë ju keni vështirësi ta gjeni? Ta gjeni nesër dhe ta keni këtu. Ne kemi gjetur. Neve rriti akademik shqiptar motivon inxhinierën. Ne kemi shumë inxhinierë IT që i marrin nga bankat e shkollave, trajnohen tek ne, zhvillohen, punojnë disa vite lëvizin. Është gjë më e normale. Si brenda si jashtë, më të mirë do lëvizin, do shkojë te ofertës më të mira. Zoti Xhelaj, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Ju lutem. Ne rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera informacione. Tmerri i luftës do të jetë thjesht një kujtim për Alvin Berishën. 11 vjeçari me origjinë shqiptare, i cili u dërgua në Siri nga EOMA e radikalizuar, u rikthye në Itali mëngjesin e sotëm. Nxjerrja e tij nga kampi Burg u bë e mundur fal një operacioni të forcave italiane ku bashkëpunuan edhe autoritetet shqiptare. Mbyllet më e fundit të lumtur historia e Alvin Berishës, 11 vjeçari me origjinë shqiptare, i cili u largua drejt Sirisë në vitin 2014 me të ëmën që donte t'i bashkohej ISIS. Pak orë pasi dëgjoi fjalinë që priste prej kohësh, babi po vi. Afrimi mundi të përqafonte të birin mëngjesin e së premtes, kur mbërriti në aeroportin e Fiumicinos në Rom. Destinacioni i radhës është qyteza e Brianzës, ku është lindur dhe rritur, e ku jetojnë akoma babai dhe 2 motrat e tij më të mëdha. Ishte një operacion i jashtëzakonshëm ndërkombëtar ai që riktheu Alvinin në familjen e tij, duke i dhënë fund ankthit 5 vjeçar. Forcat italiane me ndihmën e kryqit të kuq dhe gjysmëhënës së kuqe, e gjithashtu me bashkëpunimin e autoriteteve shqiptare, hynë në kampin e Tmerit Al-Hol, ku qëndrojnë prej vitesh familjar të luftëtarëve të Shtetit Islamik. Një korridor humanitar u krijua për dërgimin e Alvinit fillimisht në Damask dhe më pas në Liban, nga ku u nis drejt Italisë. Në kufirin mes Sirisë dhe Libanit u prit nga ministri i brendshëm Sander Leshaj, i cili prej ditësh kishte qëndruar atje bashkë me një skuadër speciale të policisë shqiptare, ndërsa falenderoi homologun e tij italian Giuseppe Conte, që u angazhua personalisht për këtë operacion. Kryeministri Edi Rama premtoi se përpjekja nuk do të mbyllet këtu, pasi fëmijë gra nga Shqipëria vazhdojnë të jenë peng në kampin Burg nga ku u nxorr Alvin. Historia e vogëlushit nisi në 2014, kur së bashku me të ëmën e radikalizuar në internet Valbona, u nisën drejt Sirisë. Pas vdekjes së gruas gjatë një shpërthimi i ati në Itali, nuk reshti asnjë ditë së kërkuari bashkimin me djalin. Emisioni investigativ lejene në Itali dha jehon rastit, duke bërë të mundur takimin për pak qaste atë bir. Mes lotësh u detyruan të ndahen, por tani dhimbja dhe tmerri i përjetuar në kampin sirian për Alvinin dhe familjen e tij do të mbeten thjesht një kujtim. Pas shpëtimit të Alvin Berishës, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha bëri thirrje që të ndihmon edhe shqiptarët e tjerë në kampin Al-Hol. Ka të për kënaqësinë time personale, edhe si prind, për lajmin e mirë që morëm për Alvinin. Është një dramë që na ka mbajtur bërthyer, është drama një djaloshi, një djali të shkëputur nga gjiri familjes pas tragjedisë në gjirin e familjes me nënën të shkëputur. Duhet falenderoj nga zemra të gjithë ata, në veçanti autoritetet italiane dhe kryqin e kuq italian që bën të mundur që tani ai të jetë i sigurt, dhe them që kjo tragjedi nuk ka mbaruar, kemi 10 fëmijë të tjerë në këto kampe. Misioni vazhdon dhe i bëj thirrje partnerëve të tjerë, bëjmë gjithçka për të nxjerrë këta fëmijë nga këto kampe të tmerrshme. Por le ta mbyllim me këtë lajm të mirë, pra, dhe t'i themi Alvinit rrugë të mbar, e mirë se të kthehesh në gjirin e familjes. Presidenti i Republikës ka vendosur të pezulloj procesin e përzgjedhjes së antarit të dytë të gjykatës kushtetuese, duke mos e ushtruar këtë kompetencë për momentin. Në limitet e afatit ligjor, ai ka dërguar në shkresë në Këshillin e Emrimeve në Drejtësi institucione që ka renditur kandidatët për antar. Meta shpjegon se do të presë që fillimisht kuvendi të plotësoj vakancat e veta, para se kreu i shtetit të plotësoj vakancën e dytë në kompetencën e tij. Ilir Meta stopon procesin e plotësimit të vakancave në gjykatën kushtetuese. Pasi zgjodhi Besnik Mushin duke plotësuar vakancën e parë nga dy që i njeh ligji,
presidenti ka vendosur të ndalë të paktën përkohësisht. Vendimin ja ka komunikuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi përmes një shkrese ku kërkon që të respektohet radha kronologjike e përcaktuar në kushtetutë, sipas së cilës vakanca e parë plotësohet nga presidenti, e dyta nga kuvendi dhe më pas nga gjykata e lartë. Për këtë arsye, thot presidenti, ai nuk lëviz pa u shprehur kuvendin mbi vakancat e veta. Presidenti i Republikës ka vendosur paraprakisht të pezulloj procesin administrativ të shqyrtimit të listës dhe praktikës dokumentare për plotësimin e vendit vakant në gjykatën kushtetuese, deri në zgjedhjen e antarit të dytë të gjykatës kushtetuese nga kuvendi, apo deri në përfundimin e afatit kushtetues, brenda të cilit kuvendi do të shprehet në datën 13 nëntor 2019. Një tjetër shqetësim që ka meta është fakti se disa prej kandidatëve garojnë si për vakancën që duhet plotësoj presidenti, ashtu edhe në ato që janë kompetencë e kuvendit. Për këtë ai ka bërë të ditur KED-s se pas përzgjedhjes së anëtarëve nga kuvendi do t'i kërkojë plotësimin e praktikës për kandidatët. Presidenti i Republikës vendosi t'i kërkojë KED-s vetëm plotësimin e praktikës dokumentare dhe dërgimin brenda 5 ditëve të kopjes së dokumentacionit të administruar e të shqyrtuar nga KED, që përmban dosja e kandidimit e secilit prej kandidatëve të lejuar dhe të listuar nga KED për plotësimin e vakancës së shpallur nga presidenti. Afati ligjor prej 30 ditësh brenda të cilit duhej të shprehej presidenti mbi vakancën e dytë përfundon mesnatën e 7 nëntorit. Në të tilla kushte ligji quan të zgjedhur kandidaturën e parë me pikëzimin më të lartë sipas renditjes së KED-s, që rezulton të jetë Arta Vorpsi. Në kundër përgjigje, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi vendosi t'i përcjell presidentit të Republikës kopje të dokumentacionit të administruar dhe shqyrtuar që përmban dosja e kandidimit të secilit prej 4 kandidatëve të listuar nga KED për plotësimin e vakancës së shpallur nga presidenti në datë 4 mars të 2019. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi sqaroi gatishmërinë për dërgimin e raportit të arsyetuar për renditjen e kandidatëve për vakancën, të cilën ja ka bërë me dije institucionit të presidencës në datë 8 tetor 2019. Ndërsa për mazhorancën, procedura është shumë e thjeshtë. Nëse presidenti nuk e ushtron në afat kompetencën, zgjidhet automatikisht i pari në listën e renditur nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Sipas këtij arsyetimi, kryetari i Komisionit të Ligjeve pohoi se Arta Vorpsi është antarja tjetër e gjykatës kushtetuese. Mazhoranca nuk e shet të rregullt lëvizjen e kreut të shtetit për të pezulluar zgjedhjen e antarit të gjykatës kushtetuese. Asnjë institucion kushtetues, qoftë presidenti, qoftë kuvendi i Shqipërisë, në rastin e emërimit të antarëve të gjykatës kushtetuese, nuk mund të ndërmarrin asnjë veprim tjetër ligjor përveç se zbatojnë kushtetutën dhe ligj. Më qartë, këto afate që përcakton kushtetuta dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese janë afate prekluzive. Arta Vorpsi, sipas kryetarit të ligjeve Ulci Manja, quhet automatikisht emëruar antare e re e gjykatës kushtetuese në krah të Besnik Muçit. Ka thënë kushtetuta dhe ligji këto që nëse brenda 30 ditëve presidenti nuk arrin të dekretojë njërin nga 3 kandidatët e listës, kandidati i renditur i pari bëhet automatikisht antar i gjykatës kushtetuese. Por qenia e Vorpsit në krye të listave të presidentit ashtu dhe të kuvendit e nxjerrja shloi mundësinë që në mungesë votash në datën 11 nëntor, ajo të miratohet automatikisht antare e kushtetueses. Secila prej kandidateve, Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji, duhet domosdoshmërisht të arrijnë shumicën e cilësuar, në të kundërt, ngërçi me kushtetuesen thellohet dhe më shumë. Do duhet bën 84 vota. Nëse nuk bëhen? Nëse nuk bëhen, në vlerësimin tim procedura shpallet nga e para. Faleminderit. Ndërkohë, fati i Besnik Muçit, i përzgjedhuri i pari metës si antari i gjykatës kushtetuese, është ende në pikpyetje. Kolegji i posaçëm i apelimit mbylli hetimin gjyqësor për Muçin. Vendimi i konfirmimit në detyrë të tij u ankimua nga komisioneri publik, sipas të cilit antari më i ri i gjykatës kushtetuese ka një bilanc negativ prej 600.000 lekësh në vitet 2003-2006. Në seancën e 12 nëntorit pritet të dëgjohet kërkesa përfundimtare e palëve. Kolegji i posaçëm i apelimit, shkalla e dytë e procesit të vettingut, mbylli hetimin gjyqësor për antarin e sapo zgjedhur të gjykatës kushtetuese Besnik Muçi. Ish prokurori i krimeve të rënda po përballet me KPA-n për shkak se komisioneri publik, institucioni që përfaqëson interesin e publikut në vetting, ankimoi vendimin e konfirmimit të tij në detyrë.
Komisionerët publik pretendojnë se në vitet 2003-2006, Muçi ka shpenzuar për jetesën 600.000 lekë në total më shumë se të ardhurat e ligjshme. Duke ju referuar 6 vendimeve për kolekt të tij në shkallën e parë të vettingut, Muçi pretendoi se në rastin e tij, komisionerët ishin referuar të tjera shifrave mesatare për llogaritjen e shpenzimeve jetësore. Nga ana e tyre, komisionerët publik pretenduan se llogarit i kishin bërë mbi të dhënat e deklaruara nga veti ish prokurori Muçi. Në kolegj, antari i kushtetueses u përball edhe me një raport të DSIK, sipas të cilit ai kishte pasur marrëdhënie kontraktore me 2 persona që në të shkuarën ishin akuzuar për vepra të lehta penale pa lidhje me krimin e organizuar. Në seancën e radhës e caktuar më 12 nëntor, palët do të paraqesin konkluzionet përfundimtare para se kolegji të shprehet me një verdikt final mbi fatin e Besnik Muçit në sistemin e drejtësisë. Komisioni i Reformës Zgjedhore e konsideroi revolucion propozimin e ekspertëve për ndryshimin e administratës zgjedhore. Partia Demokratike deklaroi se administrata është e Edi Ramës dhe nuk mund të garantojë zgjedhje me standarde. Komisioni i Reformës Zgjedhore ka bindjen se zgjedhjet e ardhshme do të jenë një revolucion. Mendimin e njëjtë e ndajnë dhe të 2 bashkryetarët, Rudina Hajdari dhe Damian Gjiknuri. Synimi i draftit që ekspertët prezantuan sot është një revolucion më vete për sa i përket në mënyrën se si do administrohen zgjedhjet. Një arkitekturë të re të KQZ-s, të KZAZ-ve, të KQV-ve, të gjitha këto do ndryshojnë si në përbërje dhe në mënyrën se si do përzgjidhen kandidatët. Sankcionon përfundimisht që partitë politike heqin duart nga zgjedhjet. Ndërsa opozitarët janë të bindur se ndryshimi duhet të jetë konsensual dhe të kalojë vetëm me vot në parlament, socialistët janë ende në pritje të demokratëve jashtë parlamentit. Mendoj se është një piknisje e duhur, por nuk do të thotë se kemi arritur një konsensus në lidhje me këtë draft. Kyçi i gjithë kësaj është që kjo do kalojë në kuvend me 2/3. Pra, do kërkoj një konsensus të gjerë. Çdo lloj propozimi nga Partia Demokratike, nga çdo palë interesuar, në natyrshëm ne do të zhvillojmë dhe një seancë të hapur, siç zhvilluam javën e kaluar me gjithë aktorët e interesuar. Natyrshëm Partia Demokratike është pjesë integrale e këtij komisioni, pavarësisht se nuk merr pjesë. Ftesës në pritje të Gjiknurit i ktheu përgjigje Gazmend Bardhi, që drejton grupin paralel të punës së opozitës së bashkuar për reformën zgjedhore. Edi Rama nuk ka ndërmend të bëjë një reformë zgjedhore. Ai synon të sankcionojë me ligj standardin e 30 qershorit, ku administroi vetëm procesin. Këtë qëllim ka edhe propozimi i PS që administrimin e zgjedhjeve ta bëjnë punonjësit nën varësinë e Edi Ramës. Administrata publike është e pabesueshme për të administruar një proces zgjedhor me standarde europiane. Përgjimet e dosjes 339 në Durrës dhe 184 në Dibër janë çështjet që PD sjell në vëmendje, ku ishin përfshirë shumë funksionar publik në përgjime. Pavarësisht marrëveshjeve që janë nënshkruar mes Shqipërisë dhe Kosovës, një pjesë e tyre duket se ka ngelur ende në letër, duke u bërë pengesë për zhvillimin e tregtisë mes 2 vendeve. Qendra shqiptare për tregti ndërkombëtare në një studim të fundit ka evidentuar problemet që hasin bizneset e 2 shteteve në fushën e shkëmbimeve tregtare. Pavarësisht vullnetit politik për nxitje të bashkëpunimit ekonomik mes Shqipërisë dhe Kosovës, mes 2 vendeve në vite ka pasur një klim jo të qetë dhe shpeshherë edhe luftë tregtare, si në vitin 2013 për shkak të bllokimit të qumshtit shqiptar në tregjet e Kosovës. Qendra shqiptare për tregti ndërkombëtare ka konkluduar në studimin e fundit për 2 vendet se ekzistojnë barriera tarifore dhe jo tarifore që pengojnë shkëmbimet tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës, pavarësisht potencialeve që ekzistojnë mes të 2 vendeve. Kemi edhe problemet më të rëndësishme në barriera tarifore, sidomos kur bëhet fjalë për certifikatat e cilësisë produkteve. Ka një problem dhe një shqetësim nga prodhuesit shqiptar për industritë caktuar, me qenë se shikoj plastikën këtu dhe materialet e riciklimit, që shumë nga këto aktivitete vinë edhe nga Serbia dhe shpesh duke qenë se edhe dogana e Mitrovicës për shembull është, apo qarkullimi i mallrave në Mitrovicë është pothuajse jashtë kontrollit, shpesh herë bëhet një burim, një konkurrencë shumë të pandershme. Disa sektorë të cilët janë thjesht tregti. Shqipëria duhet të mendojë ta diversifikojë këtë strukturë, këtë volum tregtar. 50 marrëveshje bilaterale janë nënshkruar në vite mes Shqipërisë dhe Kosovës, por ato kanë mbetur thuajse në letër. Për këtë arsye, bizneset kanë propozuar krijimin e një strategjie të përbashkët mes Shqipërisë dhe Kosovës
e cila sipas tyre do t'i bënte më konkurrues në rajon. Ka ardhur një moment që mos të bëhen vetëm mbledhje të politikës ku nënshkruajnë disa memorandume, por çështja është a mund ta strukturojmë vërtet një politikë të përbashkët, ndoshta 10 vjeçare për një zhvillim dhe integrim ekonomik të dy vendeve. Se bashkohemi të dy palët për breshtarin, ne mund të bëjmë një faktor për sa i përket përballë Serbisë dhe vendeve të tjera. Momenti i dytë kemi agrumet. Është një element që ne duhet të këmbgullim fort sepse kemi përballë Kroacinë. Dhe duke ditur që kemi përballë, ne duhet të ndërtojmë strategjinë tonë për të ballavaquar dhe për të kapur tregun. Gjatë periudhës 2013-2018, shkëmbimet tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës janë rritur me rreth 11%, një normë që konsiderohet e ulët kundrejt potencialeve që ekzistojnë në shumë sektor dhe veçanërisht në atë të tekstileve. Gjykata speciale thret Kadri Veselin për të dëshmuar. Ish luftëtari i UÇK-s shprehet se periudha e luftës ishte epoka më krenare e jetës së tij. Veseli thot me bindje se do të vërtetohet edhe një herë pastërtia e luftës për liri. Kadri Veseli është i ftuari i radhës për të marrë në pyetje nga gjykata speciale. Njoftimi erdhi nga vetë ish luftëtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i cili zbuloi dhe pjesën më krenare të jetës së tij. Epoka e ushtrisë çlirimtare të Kosovës është pjesa më krenare e jetës sime. Kam qenë i bekuar që isha një ndër ideatorët dhe themeluesit e saj, luftëtari i lirisë deri në çlirimin e vendit. Kryetari i Kuvendit të Kosovës bëri me dije se me 4 dhjetor do të jetë në Hag për të dëshmuar, ndërsa u shpreh me bindje se ky proces do të provojë edhe një herë të drejtën e luftës për liri. Jam i bindur se edhe kjo gjykatë do ta vërtetoj luftën e drejtë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, por edhe që do t'i ndalë goditjet ndaj të vërtetës së popullit tonë dhe ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai nuk zbuloi se për çfarë do të merrej në pyetje konkretisht nga dhomat e specializuara të Hagës, që merren me hetimin e dyshimeve për krime lufte nga UÇK gjatë luftës për liri me Serbinë. Më herët në këtë organ ndërkombëtar të drejtësisë dëshmuan edhe figura të tjera të larta si kryeministri Ramush Haradinaj, i cili dha dorëheqjen pikërisht për shkak të ftesës nga gjykata speciale. Solidaritet dhe besim nga Kosova dhe Shqipëria për ish luftëtarin e UÇK-s dhe ish kryeparlamentarin Kadri Veseli. Ramush Haradinaj tha se Veseli, si ishte një nga udhëhecit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ka luftuar kundër shtypjes dhe mizorive të Serbisë mbi popullin e vendit, si çdo luftëtar i lirisë, dhe do ta mbrojë pastërtinë e kësaj lufte me dinjitet. I bindur se edhe kësaj radhe do të ngadnjej e vërteta dhe e drejta jon, thot kryeministri në largim. Ndërsa presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se fatin e viteve të gjata të robërisë dhe sundimit të popullit të Kosovës nga Serbia e ka ndryshuar përgjithmonë ushtria çlirimtare e Kosovës. Lufta jon për liri është kauza më e pastër, më e drejtë dhe më fisnike që mund ta ketë për fat një popull në historinë e tij, tha Thaçi, sipas së cilit nuk ka gjykatë as vendore as ndërkombëtare që do të mund ta rishkruajë historinë dhe të barazojë viktimën me agresorin. Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama tha se sado e padrejtë ftesa për në gjykatën speciale për luftëtarët e UÇK-s nuk mbetet tjetër veçse e drejta për të treguar të vërtetën, për të drejtën e fituar me luftë nga një popull që pa ushtrinë çlirimtare do të ishte ende i mohuar në të drejtën e tij. Solidar me Kadri Veselin, shprehet Rama. Ndërsa kryetari i opozitës Lulzim Basha deklaroi se askush nuk e përdhos dot luftën çlirimtare dhe sakrificën sublime të popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Siç tha Basha, Kadri Veseli dhe të gjithë bashkëluftëtarët e tij të thirrur në Hag do t'i dëshmojnë sërish botës drejtësinë e kauzës së lirisë nga pushtimi dhe shtypja njerëzore. Vetëvendosja do të ketë 32 deputet në legislaturën e re sipas rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 6 tetorit. LDK-ja është forcë e dytë me 29 deputet, ndërsa koalicioni Nisma AKR-PD mbetet jashtë parlamentit. Gati një muaj pas mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli rezultatet përfundimtare, duke i hapur rrugën krijimit të institucioneve të reja. Nuk ka të papritura dhe ashtu siç ishte parashikuar, koalicioni Nisma AKR dhe PD nuk e kalojnë pragun, duke mbetur jashtë parlamentit. Lëvizja Vetëvendosje është parti e parë me 26.15% të votave, e pasuar nga Lidhja Demokratike me 23.45%,
dhe PDK-ja me 21,16%. Kjo shpallje vjen pas përfundimit të gjitha procedurave në vendvotime me 6 tetor dhe pas ditës së zgjedhjeve në qendrën e numërimit dhe rezultateve, ku janë numëruar votat me post, votat e personave me nevoja të veçanta, votat me kusht, si dhe janë rinumëruar rreth 850 vendvotime. Sipas KQZ-s, vetëvendosja e Albin Kurti do të ketë 32 deputet në legjislaturën e ardhshme të kuvendit, ndërsa LDK-ja 29. Dy forcat politike të cilat janë dakordsuar të krijojnë bashkë qeverinë, kanë shumicën e nevojshme prej 61 deputetësh, por sipas kushtetutës janë të detyruar të përfshinë në qeveri të paktën një ministër nga komuniteti serb. Albin Kurti ka thënë se lista serbe nuk do të jetë pjesë e qeverisë së re. Nisma Socialdemokrate nuk e pranon rezultatin përfundimtar të shpallur nga Komisioni Qendror Zgjedhor i Kosovës për zgjedhjet e 6 tetorit. Kjo forcë politike thotë se rezultati është manipuluar me votat e ardhura nga Serbia. 180.000 pasagjerë do të mbeten në tokë e 1.300 fluturime të Lufthansës do të anulohen për gjatë 2 ditëve. Personeli i kompanisë gjermane ka hyrë dje në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash. Probleme për pasagjerët e Lufthansës. Personeli i kompanisë gjermane të fluturimit hyn në grevë 48 orëshe për të kërkuar rritje pagash dhe kushte më të mira pune. 1.300 fluturime do të anulohen në total, 700 të ejnëten dhe 600 të premten. Lufthansa kërkoi ndjes për situatën e krijuar dhe po propozon mënyra alternative transporti për rreth 180.000 klientët e mbetur në tokë. Kompania ajrore tentoi të bllokonte grevën duke u drejtuar 2 gjykatave të punës, të cilat e refuzuan kërkesën. Të prekura do të jenë të gjitha fluturimet e Lufthansës nga aeroportet gjermane, përfshirë ato të Frankfurtit dhe Munihut. Grevat të cilat fatkeqësisht janë bërë të nevojshme, kanë si qëllim përmbushjen e kërkesave tona. Bonuset nuk janë rritur që prej fillimit të viteve 90 dhe disa kolegë fillestar marrin paga me 3 shifra në një kohë që kompania fiton miliarda. Sindikata e personelit ajror kritikon refuzimin e kompanisë për të negociuar dhe premton për shkallëzim të grevës, nëse kushtet nuk do të plotësohen. Megjithatë, në orët e fundit përfaqësuesit e Lufthansës u shprehën të gatshëm për dialog dhe arritjen e një marrëveshje. Njihemi dhe me të rejat nga sporti. Lazio kreu vetvrasje në Olimpiko dhe i thot praktikisht lamtumir Europa League për këtë vit. Italianët humbën 2-1 kundër skocezëve të Celtic që janë tashmë duke prerë biletën e kualifikimit. Italianët shënuan të parët me bombërin Immobile në fillimin e sfidës, por nuk mundën ta menaxhojnë rezultatin me Celtic që barazoi shpejt. Barazimi ishte rezultat negativ, por shndrohet në katastrofik për Lazio në kohën shtesë, kur një gabim në mesfush i Balon Berishës i hap rrugë skocezëve të triumfojnë në Olimpiko. Roma ju bashkua gjithashtu klubeve italiane që zhgënjyen këtë javë në Europë. Kryeqytetasit e tjerë u mundën 2-1 nga gjermanët e Gladbach. Në takimet e tjera kualifikimi u arrit edhe nga Manchester United që fitoi bindshëm 3-0 ndaj Partizanit të Beogradit. Vllaznia do të provojë të dalë nga kriza e javëve të fundit përballë Tiranës, ndërsa nuk do të ketë në stol trajnerin Mirsad Yunus pas pezullimit me 2 ndeshje. Derbi i Shqipërisë Tirana-Vllaznia luhet para ditën e sotme në stadiumin Selman Stërmasi pa praninë e tifozëve. Vllaznia përballet këtë të premte me Tiranën në një nga takimet më të rëndësishme të javës së 12 në kategorinë superiore. Pas humbjes ndaj Bylis, shkodranët sfidojnë bardhë blut e trajnerit Julian Ahmataj, ku në fokus është dalja nga kriza e 2 humbjeve të njëpasnjëshme. Dobro poznajemo Tiranu. E njohim mirë Tiranën, ata kanë ndryshuar trajner, rrjedhimisht dhe lojën që është pasqyruar në rezultate. Kemi një krizë rezultatesh dhe mendoj se është normale që të ndodhë të çdo skuadër. Në këtë kampionat me një fitore mund ka përces shumë pozicionin në renditje. Në transfert kemi treguar se luajmë më mirë. Shpresoj të marrim pikë edhe ndaj Tiranës. Protestat e ashpra ndaj arbitrit në ndeshjen kundër ballshotëve i kanë kushtuar 2 ndeshje pezullim trajnerit të Vllaznisë. Gjithsesi, Jonuz ka besim se skuadra nuk do të ndikohet nga ky faktor përballë Tiranës. Najvjerojatnije bit ćemo u nekom kontaktu.
Do të flas me skuadrën përpara ndeshjes. Do të kem gjithashtu komunikim të vazhdueshëm me 2 ndihmësit e mi përgjatë 90 minutave. Mendoj se pavarësisht këtyre vështirësive, lojtarët do t'japin maksimumin. Derbi Shqipërisë-Tirana Vllaznia do të luhet në një Selman Stermasi të boshatisur. Pasi mbi 24 herë kampionët e vendit rëndon ende penalizimi për sjelljen e gabuar të tifozëve në ndeshjen ndaj Partizanit, ndërsa nuk i është konsideruar i vlefshëm shlyerja e detyrimit në ndeshjen e Kupës përballë Shënkollit. E gjithë java me shi në mbetet të pyesim Tanja Porën për kushtet e motit në fundjavë. Tanja, mirë se vjen. Mirëmëngjes, Alba, mirëmëngjes shikues të A2CNN. Në fakt, kjo fundjavë do të sjellë një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, por do të mbeten vranësirat prezente gjatë gjithë fundjavës, jo vetëm sot, por edhe të shtunën të dielën. Ndërkohë, rreshjet do të jenë sot të pakta në pjesën më të madhe të territorit, por kryesisht në skajin jugor. Po ashtu edhe të shtunën gjatë pjesës së parë të ditës kemi vranësira të shpeshta, por rreshje të pakta, ndërkohë mbrëmjen e së shtunës dhe deri mëngjesin, pra deri nga ora 9-10 e mëngjesit të së dielës, presim një fuqizim të mëtejshëm të rreshjeve, fillimisht në zonat perëndimore dhe më pas gradualisht edhe në pjesën tjetër të territorit, po janë rreshje të cilat do të largohen shumë shpejt, pra rreth paraditës së të dielës, duke lënë vendin në pjesën më të madhe të ditës së diel, kryesisht me kthjellime dhe vranësira, ndërsa rreshjet do të jenë të pakta në zonat të izoluara në veri, por edhe në skajin jugor të Shqipërisë. Ajo çfarë duhet theksuar për këtë fundjavë, kemi sot një rënje të temperaturave. Rënja do të vijojë e lehtë dhe graduale edhe gjatë fundjavës, të shtunë të dielën si në mëngjes dhe në mesditë. Pritet që temperaturat sot por edhe në fundjavë të luhaten nga mëngjesi në mesditë në vlerat nga 3 vlera më e ulët kjo në skajin verior të Shqipërisë gjatë orëve të mëngjesit të së shtunës, ndërkohë mezita më e freskët do të jetë diela, edhe pse do të ketë më shumë diell të dielën, pritet që maksimumi të mos e ka përsëri vlerën 19 gradë Celsius. Do të jetë një fundjavë tipike nëntori sipas karakteristikave të vjeshtës në territorin shqiptar. Ky është informacioni për këtë fundjavë, Alba. Tanja Porja, faleminderit që ishe edhe këtë mëngjes me ne. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, kemi mbërritur në sekondat e fundit të ditarit. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ritakohemi sërish në 13. Deri atëherë qëndroni me A2CNN.